Darda është një nga ato fruta që nuk zgënjen kurrë. Ajo është padyshim një nga frutat më të shijshme dhe plot lëng të verës, por edhe më të pasurat në vlera. Darda është një burim i shkëlqyer i fibrës, beta-karotenit dhe vitaminës B. Ajo përmban gjithashtu minerale të rëndësishme të dobishme për shëndetin e njeriut. Arsyet pse darda është e dobishme për rënien nga pesha. Është e dobishme sepse përmban shumë fibra, ka pak kalori, përmban shumë ujë dhe përmirëson tretjen. Sipas specialistëve, dardhat janë një burim i shkëlqyer i vitaminës C dhe fibrës. Fibra ju mban të ngopur për shumë kohë dhe tretet ngadalë. Një dardh mesatare përmban 6 gram fibër ose 24% të nevojës ditore të fibrës për një grua nën moshën 50 vjeç. Nga ana tjetër, një dardh mesatare ofron 56 kalori, gjë që e bën atë jo vetëm një frut përmbushës në aspektin e urisë, por dhe aleat në objektivin e rënjes nga pesha.